Aktualisht jemi në muajin e fjongos blu, në fokus të cilit që ndron dhuna ndaj fëmijëve. Flasim këtu jo vetëm për dhunë fizike dhe psikologjike, por kryesisht edhe për dhunë seksuale. Me mira raste raportohen çdo vit pranë qendrës për të drejtat e fëmijëve në Shqipëri, CRCA ECPAT për dhunën ndaj fëmijëve. Në fakt, përsa i përket kohëve të fundit, është edhe një raport, pikërisht raporti Zërat e të mbijet tuarbe. Është një raport i përgatitur edhe me ndihmën e qendrës për të drejtat e fëmijëve në Shqipëri, por për më tepër në lidhje me këtë do të na flas Claudio Pulaha. Ju përshëndes Claudio. Fiona, shumë faleminderit për intervistën dhe realisht është vërtet kënaqësi kur gazetarët kanë në fokus problematika të ndryshme me fëmijët. Në fakt është shumë rëndësishme që për të gjithë teleshikuesit të kuptojnë që dhuna ka forma nga më të ndryshmet, por aktualisht duke qenë se jemi dhe në muajin nëntor, pa diskutim duhet që të flitet edhe për dhunën seksuale ndaj fëmijëve dhe të rinjve në Shqipëri. Siç edhe ju e theksuat, pranë qendrës për drejtat e fëmijëve në Shqipëri, nuk ka muaj që nuk raportohet një rast i abuzimit, ngacmimit, shfrytëzimit seksual të fëmijëve në mbar vendin dhe për këtë CRCA ECPAT Shqipëri në bashkëpunim me ECPAT International dhe me Rjetin Promis kanë përgatitur një studim që është vërtet një studim tepër interesant sepse është një studim që sjell në vëmendje opinionet, mendimet dhe ndjeshmërinë që vetë fëmijët e abuzuar seksualisht kanë patur në momentin që janë ngacmuar, shfrytëzuar, abuzuar, dhunuar seksualisht, por edhe në momentin që është bërë një raportim apo një denoncim lidhur me këtë abuzimin dhe dhunën seksuale. Në çështë të referoheshim raportit Zërat e të mbijetuarve të dhunës seksuale në Shqipëri, vlen të theksohet fakti që janë marrë në studim 7 vajza, të cilat kanë qenë të mbijetuarat e një ngacmimi, abuzimi seksual online dhe offline. Studimi ka patur si qëllim që të shikonte abuzimin seksual online, por që pa diskutim në momente të caktuara, ka patur raste nga këto vajza që abuzimi seksual nga online ka kaluar dhe në jetën e përditshme dhe pa diskutim më pas dëgjojmë ato lajmet që fëmijët në Shqipëri dëmtohen në këtë lloj forme. Për sa i përket studimit, 7 vajzat e mbijetuara nga ngacmimi seksual online janë marrë në intervistë ball për ball dhe është diskutuar me to në momentin që ka kaluar gjithçka tashmë. Dhe jo më kod një ndër kriteret ishte që vajzat duhet që të ishin të mbijetuara ku kishte kaluar një periudhë kohore të paktën 3 vite nga ajo çka kishte ndodhur, sepse duhet të kemi kujdes në momentin që marrin dhe ndërmarrin studime, nuk mundet që ti të marrësh informacion apo të pyesësh dikënd në momentin që nuk ka kaluar pse jo dhe atë traumën që mund të ketë patur në momentin që është ngacmuar seksualisht. Por studimi evidenton një seri faktesh dhe problematikash në qëllë se mund të quajmë. Në këtë studim për krasht 7 vajzave, kanë marrë në pjesë edhe 50 profesionist të cilët punojnë në mënyrë direkte me fëmijë dhe të rinë në mbar vendin. Këta profesionist kanë qenë përfaqësues të organizatave rinore, organizatave të shoqërisë civile, organizata që punojnë me fëmijë dhe që ofrojnë shërbime konkrete për sa i përket fëmijëve dhe të rinëve të cilët janë viktima të dhunës seksuale. Dhe pa diskutim ka patur edhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme që mundet të kenë marrë pjesë në plotësimin e këtij pyetësori që ishte pjesë e studimit. Disa prej fakteve më interesante që studimi nxjerr është fakti që në momentin që vajzat që kanë qenë viktimat të një ngacmimi, abuzimi, shfrytëzimi seksual online në qytetet ku ato jetonin, nuk kishin asnjë informacion lidhur me rolin e psikologut apo të shërbimit psikosocial që ato mund të kenë në shkolla. Ose ka patur nga ato vajza të cilat e kanë ditur që roli është ky, por nuk kanë patur besimin e mjaftueshëm për të shkuar dhe për të bërë një raportim apo për të diskutuar se çfarë ndodh me to në ato momente. Një fakt
tjetër tepër interesant është pjesa që vajzat të cilat janë marrë në intervistim në këtë studim nuk njihnin asnjë struktur kombëtare apo lokale apo ndërkombëtare që të mundet të raportonin shqetësimin e tyre. Për shembull, ne në Shqipëri kemi disa platforma që një ndër to është platforma e sigur.kal, por jo vetëm kaq, por në qoftë se ti formon numrin papages 116111, mundet që një psikolog ose një punonjës social të të këshilloj për atë të çka ti ke nevojë për një këshill, dhe rasti konkret për abuzim dhe shfrytëzim seksual, vajzat nuk kishin informacion. Dhe në një farë mënyrë kjo është edhe një autokritik, edhe për ne si organizata, por edhe për si ne që ofrojmë shërbime të ndryshme, që vërtet në bashkëpunim me institucionet të ndryshme, pavarësisht se ne bëjmë fushata të ndryshme në shkolla dhe në komunitet, duhet se jo që të jenë më intensive. Nga ana tjetër, të njëjtën rezultat nxjerrin edhe shërbim ofruesit që kanë marrë pjesë në këtë studim, ku 60% e tyre theksonin faktin që është vërtet shumë e nevojshme dhe mungon informacioni në shkolla lidhur me strukturat përkatëse, që mundet të bëhet raportimi dhe referimi, por nga ana tjetër edhe strukturave mbështetëse. Në qoftë se do t'i referohemi një të dhënë tjetër të këtij studimi, mundet të vonë që të jetë pjesa që vajzat nuk kanë patur në asnjë moment informacion se çfarë është punonjësi për mbrojtjen e fëmijëve në njësinë administrative ku ajo jeton, në bashkin ku ajo jeton, në qytetin ku ajo jeton. Claudio, pse kaq mungesë e theksuar informacioni në lidhje me këto institucione? Ndoshta nga që nuk janë reklamuar, duhet thënë, siç duhet, nuk janë sjellë pranë kësaj grup moshe siç duhet, ndoshta shkollat nuk po e bëjnë punën e tyre siç duhet, apo për faktin se ky fenomen ndoshta ndodh edhe më rëndom në zona rurale ku nuk ka shumë informacion? Në fakt, ky promovimi është vërtet një aspekt që mundet të konsiderohet. E theksova pak më para, pavarësisht se për shembull linja kombëtare Këshillimi Fëmijë Lojë 6 është çdo ditë të paktën në çdo shkollë, në një shkollë në Tiranë apo në një qytet të ndryshëm me Tiranën, në Shqipëri, përsëri kishte mungesë informacioni. Po nga ana tjetër është shumë e nevojshme edhe puna që mundet të bëj për shembull psikologu apo punonjës social në shkolla. Nuk mundet që të mjaftojmë thjesht me faktin që po bëjmë një orë të hapur dhe kaq, thjesht për të bërë një çek dhe e bëmë orë në hapur. Është shumë e nevojshme që edhe vetë shkollat të mundet të ftojnë organizata të ndryshme në orë të hapura, në aktivitete të ndryshme informuese, ndërgjegjësuese, sensibilizuese, madje të jenë edhe më tepër në numër këto aktivitete, sepse është shumë e nevojshme që fëmijët dhe të rinjtë të njohin konkretisht ku dhe ku mund të drejtohen dhe për çfarë mund të drejtohen. Për shembull, në qoftë se ka një problem të drejtohen në lojën 6-s, qoftë se ka një problem por nuk duan ta diskutojnë me psikologën e shkollës, të mundet të drejtohen punonjësës për mbrojtjen e fëmijëve apo një strukturë tjetër që do të jetë ndihmuese për ta në çdo moment. Ndërkohë do doja të pyesja nëse ka ndonjë lloj insistimi apo frike nga ana e këtyre vajzave, duke marrë parasysh edhe moshën që është e vogël. Flasim këtu për grup moshën e fëmijëve dhe adoleshentëve. Ndoshta ka dhe frikë nga ana e tyre për të raportuar raste të tilla? Pa diskutim që ka, sepse në qoftë se referohemi disa prej gjetjeve të tjera që trajton ky raport dhe ky studim, është fakti që vajzat nuk kanë patur besim mjaftueshëm për të mos thënë fare tek strukturat e policisë në momentin që ato mund të bënin raportimin. Dhe për hirtë së vërtetës, frika ka qenë e shumë fishtë. Frika e parë lidheshe që strukturat nuk do të bënin mjaftueshëm për të ndjekur çështjen ashtu siç duheshe, dhe nga ana tjetër, frika ishte se në raste të ndryshme me rastin e tyre, struktura të ndryshme si policia e shtetit kanë bërë publike informacion që kanë dëmtuar fëmijët e tjerë. Kanë mbajtur identitetin ndoshta edhe pikrisht, nuk kanë mbajtur konfidencialitetin e të dhënave dhe pa diskutim kjo i ka friksuar vajzat për të raportuar dhe i kanë mbajtur për vete deri në momentin që kanë thënë stop më sepse situata nuk mban. Por në momentin që është mbledhur gjithë kjo,
Atëherë edhe për vajzat ka qenë shumë e vështirë, sepse teksova dhe në fillim abuzimi, shfrytëzimi online ka kaluar në shfrytëzim dhe ngacmim seksual, dhunë seksuale me jetën e përditshme. Dhe ka patur nga ato vajza të cilat deri në momentin që dhuna seksuale nuk ishte ndodhur në teren, në jetën e përditshme, nuk është denoncuar për shkak sepse kanë patur dhe frikën në qofse do e merte vesh familja, sa mbështetë se do t'ishte familia për to, qëfar do të mendon të komuniteti që për sëri na del edhe në këtë studim, po edhe në punën ton të përditshme, komuniteti nuk është shumë mbështetës. Dhe kur them komuniteti, qoftë edhe shkolla, bashkëmoshatarë, është paragjykues më shumë se sa mbështetja. Është paragjykimi dhe stigma që ju bëhet këtyre fëmijëve. Dhe jo më kod në të shumtën e rasteve kur ne trajtojmë raste të ngacmimit dhe dhunës seksuale, mundohemi që familjet dhe fëmijët të cilët kanë qenë viktima të abuzimit seksual t'i zhvendosin nga ambienti ku ata kanë jetuar, nga shtëpia, zona ku kanë jetuar, sepse komuniteti shpesher i tregon me gishtë. Në fakt, referuar edhe studimit, ju si shikoni ndërhyrjen apo punën që bëhet kryesisht nga institucionet arsimore, por edhe nga policia, është ajo e dobët apo po ecën me ritme të mira? Tani, përsa i përket policisë, neve kemi patur bashkëpunim pozitiv përsa i përket ndjekjes së këtyre rasteve, por ajo që ka mund të bëhet është që në bashkëpunim me gjithse cilin, duhet që të informohen fëmijët, duhet që të rritet ai besimi fëmijëve që shikon në qoftë se ti shkon tek institucioni që mund të jetë policia, ajo do të ruaj konfidencialitetin, por ndërkohë vetë policia duhet që të siguroj dhe të tregoj që po, ne ruajmë konfidencialitetin. Nga ana tjetër, në momentin që një vajzë apo një djalë nuk ka besimin që të raportoj në psikologja e shkollës, atëre imaginoni që sa pun duhet që ti të fitosh besimin. Pa diskutim, pun ka, ku e thonë, shumë që duhet bërë, sepse pa diskutim që duhet përmirësuar shumë situata dhe shumë gjëra. Por shumë rëndësishme fakti që edhe shërbimi psikosocial në shkolla nuk është thjesht sepse jemi aty, por vërtet duhet që të fuqizohet dhe të vëzhgojnë, të monitorojnë sjelljen e nxënësve. Ndoshta mund të kemi një fshehje të një sjellje, fakti që ti e vëzhgon dhe e monitoron në mënyrë periodike, pa diskutim që do shikosh një sjellje që ty mund të lërë dyshim që mund të jetë duke ndodhur diçka me një vajzë apo me një djalë. Dua të theksoj diçka për sa i përket një fakti tjetër që ky studim del sipas vajzave, në momentin që është bërë raportimi, denoncimi në polici për sa i përket ngacmimit abuzimit seksual online dhe offline, vlen të theksohet fakti që ka një mungesë të theksuar shërbimesh komunitare. Imagjino, ka shërbime dhe mungesë shërbimesh komunitare në Tiranë, që ka shumë organizata, ka shumë institucione. Imagjinoni ato vajzat të cilat nuk kanë qenë nga Tirana, nuk kanë patur shërbime komunitare, qoftë edhe një psikologe, jo psikologe në shkollë, sepse ti duhet ta kesh të specializuar psikologen për t'i ofruar shërbim për dhunën seksuale. Nuk kanë patur ndihmë ligjore falas në atë qytetin ku ato kanë jetuar. Nuk ka një qendër komunitare, një qendër rinore ku të marrë një këshillim për sa i përket problemit që ajo ka. Që do të thotë, ka edhe shumë shërbime të tjera të cilat janë komunitare dhe mbështetëse. Shumica e këtyre shërbimeve sipas vajzave janë ofruar nga organizata të ndryshme jo qeveritare. Shumë pak ofrohet nga institucionet shtetërore, të paktën sipas vajzave. Përfshi këtu edhe lehtësimin e qiras së shtëpisë, përfshi këtu edhe pse jo punësimin, do duhet që të jetë një organizatë që të bëjë asistimin me punonjësen për mbrojtjen e fëmijëve, dhe kemi raste ku ende nuk i kemi punësuar prindrit e vajzave apo djemve të cilët kanë qenë viktima të dhunës seksuale. Pra mund të themi se ky studim ka nxjerrë në pa edhe le të themi mungesën e strukturave të posaçme për sa i përket dhunës. Po janë, por duhet që bashkarisht të punojmë akoma dhe më tepër. Dhe ajo çka neve bëjmë si CRCA e pas Shqipëri është që fuqizojmë në mënyrë të përsëritur dhe në çdo kohë struktura të ndryshme siç mund të jetë punonjësia për mbrojtjen e fëmijëve, e suportojmë me ekspertizën e nevojshme sepse normalisht mundet që të jetë një punonjës
sërë dhe pa diskutim ka nevojnë që edhe ajo të mbështetet dhe të fitoj eksperiencën që është e nevojshme për të ndihmuar një fëmijë apo të ri që është viktimë dhe dhune seksuale. Por që pa diskutim duhet të ketë një vigjilencë më të madhe përsa i përket këtyre rasteve. Nuk mundet që vigjilenca tjetë në momentin që rasti ka plasur. Dhe realisht dhe doja shumë që edhe nga kjo studim, por edhe nga puna jone e përditshme, duhet që strukturat, punonjësit social, psikologët e shkollave, shkollat vetë, duhet të njohin më së miri sistemin e referimit. Mm-hmm. Nuk mundet që psikologja apo punojse sociale të pretendoj që rasti të referohet nga mësuesja, për shumë në zyrën vendore arsimore. Si që mund të ketë qenë një ndër raset më të fundit. Jo, duhet që shërbimi psikosocial në shkolla të garantoj dhe të siguroj që është referuar rasti tek drejtuesi institucionit dhe më pas tjetë referuar rasti tek zyra vendore arsimore dhe në të njëjtën kohë nuk kanë mbaruar procesi i referimit këtu. Duhet më patjetër që të njohin dhe të kuptojnë që ky rast duhet të referohet dhe është detyrim ligjor tek punonjësi për mbrojtjen e fëmijëve në çdo njësi administrative ku fëmia jeton dhe tek policia. Në qoftë se nuk është bërë referimi në këto dy halka, procesi i referimit nuk është i plot dhe pa diskutim më pas do kemi raste të cilat nuk parandalohen dhe nuk identifikohen për të parandaluar ngjarje më të rënda. Claudio, ndodh më shumë ky fenomen në zonat rurale sesa në kryeqytet, si e keni vënë re ju? Ne kemi patur raste nga çdo cep i Shqipërisë, mm-hmm. si në zona rurale, si në zona urbane. E theksoj faktin, interneti sot nuk njeh nëse je nga zona rurale apo je nga zona urbane. Nëse do t'i referohemi ne studimit të vitit 2020 për internetin e sigurt, kuptohet që qytetet të cilat kanë qenë më tepër qytetet që kanë raportuar raste, ka qenë Tirana sepse është popullësia më e përqendruar, por janë qytete tjera siç mund të jetë Korça, Durrësi, Elbasani, Fieri, që ne nëse referohemi këtyre qyteteve dhe numrit që është raportuar, kemi bërë një analizë dhe ndoshta mund të jetë edhe një konkluzion që jo domosdoshmërisht mundet të jetë kjo dhe nuk ka, po mund të ketë grupe të organizuara kriminale të rinjve që bëhen bashk për të shantazhuar dhe të kërcënuar një fëmijë të ri për të bërë 1, 2, 3, 4 gjëra për shqiptuar dhe ngacmime dhe abuzime. Në fakt, zhvillimi i teknologjisë përveç gjërave pozitive duket se ka sjell edhe shumë gjëra negative, siç është rasti në fjalë. Sa i sigurt është interneti konkretisht për fëmijët dhe për adoleshentët? Ne tek platforma e sigurt.pikal, që është platforma e vetme kombëtare në Shqipëri që një fëmijë mund të raportojë një faqe, video, foto me përmbajtje të papërshtatshme që mund të jetë denigruese për figurën e vet, por edhe për figurën e shokut, shoqës, ne marrim çdo ditë raportime të tilla dhe realisht interneti sa i dobishëm është në kontrollin e prindërve është paq i rrezikshëm. Grabitçarët seksual janë ulur këmbë kryq dhe presim prenë e tyre të radhës që t'i bëjnë keq më pas në jetën e përditshme. Ju nuk e keni idenë se sa raste vinë dhe raportohen që fëmijët dhe të rinjtë ju vidhet fotoja, ju montohet fotoja, ju montohet një video, dhe kërcënohen, shantazhohen që në qoftë se ti nuk kryen marrëdhënie seksuale me mua, kjo foto do të shkojë tek e gjithë shkolla, tek e gjithë klasa dhe tek prindërit. Dhe nëpërmjet internetit e kanë shumë më të lehtë për ta bërë apo jo? Interneti është një rrezik serioz dhe në një farë mënyrë ka çuar, mund të themi, në rritjen e abuzimeve seksuale në jetën e përditshme të fëmijëve. Që do të thotë fillon aty, jo domosdoshmërisht fillon aty, por në pjesën më të madhe është një element, është një foto, është një video që shumicën prej rasteve që ne kemi patur raste që janë kërcënuar, shantazhuar. Pikërisht, un kam një video tënden dhe në qovë se ti nuk bën këtë gjë me mua, me shokun, dhe neve do të mundet të të bëjmë keq, të kemi në dorë. Por, do doja shumë që të jepja edhe një mesazh. Kërësa do të pyesja, cilë është mesazhi ose thirrja që do të përcjellje për ta? Gjithmonë ne në shkolla, sidomos ku bëjmë fushata të ndryshme informuese për sigurinë në internet, është personi që fshihet për para, pas një profili falso,
dhe nuk të del ty ball për ball, është më frikacak se sa vet fëmia. Që do të thotë fëmijët nuk duhet të kenë frikë, por do duhet që të jenë të kujdesshëm. Në momentin që ju vjen një mesazh i papërshtatshëm, me një herë të bëjnë blok, të ruajnë kontentin, qoftë me një screenshot, të flasin me prindin, të mos kenë turp dhe më pas ta raportojnë ose tek isigur.pikal, ose tek linja kombëtare Këshillimi Fëmijëlojë 6, ose tek policia, tek rajoni më i afërt. Në qoftë se mblidhet një foto, një foto, një foto, një foto, atëherë gjëja bëhet akoma më e madhe dhe jo se nuk ka zgjidhje, por shqetësimi për një fëmijë është më i madh. Më mirë ta kapim që në fillim, në qoftë se dikush të dërgon një foto apo ti ke dërguar një foto të papërshtatshme që ne i nxisim fëmijët, mos dërgoni foto tuaja tek askush. Shoku më i mirë mund të jetë shoku më i keq nesër. Kujdes me postimet në Instagram, TikTok, Facebook, sepse kemi fëmijë të rinj, adoleshentë, të cilët postojnë foto për shembull në plazh, dhe aq duan grabiçare seksual, i marrin dhe i përpunojnë dhe pastaj shantazhojnë fëmijët për të bërë më të keqë. E kuptoj. Unë falenderoj shumë Claudio për të gjitha informacionet dhe shpresoj në përmirësim të kësaj situate. Shumë faleminderit ju që i vini fokus kësaj problematike dhe realisht është shumë rëndësishme që të gjithë së bashku të ndihmojmë fëmijët, prindrit për të qenë më të kujdesshëm për fëmijët në të gjithë Shqipërinë. Faleminderit. Shumë faleminderit ju.